Horoskopi ditor e Mërkur, 8 prill 2026. Dashi, një ndjesi ngarkesë emocionale mund të jetë e pranishme që në orët e para të ditës mund të ndihesh i tërhequr pas reflektimit të brendshëm, me dëshirën për t'i dhënë një kuptim më të thellë gjërave që të rrethojnë. Një kuptim i vjetër mund të frymëzojë për të bërë një hap përpara. Në aspektin profesional, struktura dhe përpikmëria do të jenë aleatët më të mirë. Një detaj që të tjerët mund ta kenë neglizhuar do të bjerë në sy dhe do të sjell dobi për të gjithë. Mos keni frikë të japësh zërin tënd, sidomos kur mendimet e tua janë të menduara mirë. Në rafshin financiar, ndjenja e sigurisë kërkon planifikim më të hollësishëm. Një mundësi për të gjeneruar të ardhurë shtesë do të paraqitet në mënyrë të papritur. Do të jetë në dorën tënde ta kapësh apo ta lësh të kalojë pa u vënë re. Demi. Një ndjesi e brendshme për ndryshim po të shtyn drejt veprimit. Kjo është një ditë për të dëgjuar instiktin, por edhe për të mos haruar që vendimet e mëdha kërkojnë qartësi. Një bisedë me dikë të besuar mund të të ndihmojë të shohësh një situatë nga një kënd tjetër. Në mjedisin e punës ka gjasa që dikush të vlerësoj përkushtimin tënd më shumë nga sa e ke menduar. Mos lejo që kritikat e vogla të erësojnë sukseset që janë në horizont. Një projekt i lëmpezull mund të sjellë fryte nëse i rikthehesh me një qasje më të freskët. Në planin personal, lidhjet me miqt mund të sjellin një shpërthim emocionesh pozitive. Një takim i papritur ose një bisedë e thellë mund të sjellë dhe të nxjerrë në pa një ndjenjë të harruar. Është momenti për të çuar përpara marrëdhëniet që vlejnë dhe për të lënë pas ato që të lodhin. Binjakët, një mendim i shpejt mund të shpëtojë nga një situatë e paqartë. Aftësia për të përshtatur mendjen me ritmin e rrethanave do të jetë çelësi i suksesit. Është periudhë ku komunikimi sjell mundësi, por edhe teste, ndaj fjalët duhen peshuar. Në ambientin e punës, një propozim që të është dukur i thjesht në fillim mund të fshehë një potencial shumë më të madh. Shiko më thellë, sepse ndonjëherë vlerat më të mëdha fshihen në vendet më pak të dukshme. Mos nguro të ofrosh një ide që të ka lindur kohët e fundit, do të pritet më mirë nga që imagjinon. Në marrëdhëniet personale mund të lindë një dëshirë për të dalë nga rutina, një takim spontan ose një udhëtim i shkurtër mund të rigjallërojë emocionet. Mbaj mend se ndonjëherë është më mirë të ndjekësh rrjedhën sesa të kontrollosh çdo hap. Gaforia. Një lëvizje emocionale brenda vetes po kërkon të dalë në sipërfaqe, mund të ndihesh i mbi ngarkuar, por thellë e di që je gati për ta përballur. Koha e të heshturve për të dëgjuar është më afër se ç'mendon. Në punë gjërat mund të mos ecin sipas planit të parë, por çdo pengesë do të shërbej si një mësim i vlefshëm. Mos u tërhiq pas zhgënjimeve të vogla, qëllimi më i madh është ende i arritshëm. Një koleg mund të kërkojë ndihmën tënde, dëgjoj me kujdes, edhe nëse nuk mund të japësh zgjidhje të menjëhershme. Në dashuri, një gjest i thjesht do të thotë më shumë se fjalët. Është një periudhë e mirë për të rikthyer intimitetin emocional dhe për të reflektuar mbi pritshmëritë që ke ndaj tjetrit. Hapja e zemrës mund të vijë nga një moment i papritur dhe i sinqert. Luani, një dëshirë për të qëndruar në qendër vëmendjes po të shtyn drejt veprimeve të guximshme, por më shumë se duar trokitjet, këtë herë kërkon vërtetim të thellë të vlerave që përfaqëson. Kjo është dita për të lënë gjurmë, por jo me zhurmë, me veprime që flasin vetë. Në aspektin profesional, një hap i guximshëm mund të sjellë një transformim që ke pritur prej kohësh. Mundësitë nuk do të trokasin dy herë, prandaj përgatitu ti presësh me vetbesim dhe maturi. Disa dyer hapen vetëm kur troket me qëllimin e duhur. Në lidhje me marrëdhëniet, një ndjenjë krenarie mund të pengojë afrimin me dikë që të intereson. Vërtet je i pavarur dhe i fortë, por ndonjëherë zemra kërkon më shumë butësi se dominim. Jep hapësirë për të dëgjuar pa u mbrojtur dhe do të zbulosh dimensione të reja në lidhjen tënde. Virgjëresha, një ndjesi përgjegjësie të përfshin më shumë se zakonisht. Mund të ndihesh si boshti që mban rrotën në lëvizje, por mos haro të kujdesesh edhe për veten. Në qetësinë e mëngjesit mund të gjesh qartësi,
për të marrë me gjithçka që vjen më pas. Në sferën e punës organizoni edhe për pikëmëria jote do të vihet në provë, por pikërisht aty do të shkëlqesh. Një afat i ngushtë ose një situatë ndërlikuar do të kërkoj një zgjidhje të mençur. Mos ke frikë të mendosh jashtë kornizave. Shefat apo bashkëpunëtorët do të vënë re kontributin tënd. Në marrëdhëniet ndërpersonale, një bisedë që ka kohë që është tyr mund të ndodhë më në fund. Është e rëndësishme të flasësh me ndershmëri, pa frikën e gjykimit. Një pastrim emocional do të ndihmojë të ecësh më lehtë përpara. Peshorja. Një val dëshire për harmoni do të ndikojë në vendimet që do të marrësh. Tërheqja drejt bukurisë, artit apo njerëzve të rafinuar do të jap ndjesi paqeje. Megjithatë kujdes nga përpjekja për të kënaqur të gjithë. Ndonjëherë mjafton të jesh i vërtet. Në karrierë, një partneritet i ri profesional mund të marrë formë, me kushte që kërkojnë kujdes dhe negociat. Balancimi mes detajeve ligjore dhe dëshirës për bashkëpunim do të jetë sfidë, por edhe një mundësi për rritje. Një marrëveshje që në fillim duket e vogël mund të shndrohet në diçka të madhe. Një dashuri, një gest i kujdesshëm nga partneri do të prek thellë. Njerëzit përreth të shohin si dikë që sjell qetësi, por edhe ty të duhet ngrohtësia e një zemre që të kupton. Një mbrëmje qetë në shoqërinë e dikujt veçantë do të ketë më shumë vlerë se çdo ngjarje madhështore. Akrepi. Një ndjenjë thellë për kontroll dhe transformim po vlon brenda teje. Kjo është një ditë për të parë përtej sipërfaqes të tjerët në situata dhe në vetvete. Të vërtetat që zbulohen tani mund të ndryshojnë rrjedhën e shumë gjërave. Në anën profesionale, një vendim që është vënuar mund të vijë si rufe. Do të kërkohet vendosmëri, por edhe fleksibilitet për të përballur dhe për të përshtatur me rrethana të reja. Forca jote e brendshme do të ndihmojë të ruash kontrollin, edhe kur të tjerët ndihen të pasigurt. Shigjetari, një shpërthim kurioziteti të shtyn drejt eksplorimit të një ideje të re apo të një vendi që të ka intriguar prej kohësh. Kjo është një ditë për të parë larg dhe për të zgjeruar horizontin, qoftë me mendime apo përvoja konkrete. Mos e frenoni veten në emër të rutinës. Në karrierë fryma e aventurës mund të shfaqet në formën e një projekti që kërkon rrezik por premton shpërblim. Dikush mund të sfidojë me një pyetje apo kërkesë që nuk pritej. Reago me zgjuarsi dhe shpejtësi. Jo çdo shteg i panjohur është i rrezikshëm. Disa prej tyre çojnë në pasuri të padukshme. Në sferën sentimentale, nevoja për liri nuk duhet të keq kuptohet si mungesë përkushtimi. Jep hapësirën e nevojshme vetes dhe partnerit për të marrë frymë, pa e humbur lidhjen që ju bashkon. Një udhëtim i vogël ose një përjetim i ri do të ringjall pasionin. Bricjapi. Një frym serioziteti përshkon çdo mendim që vjen. Kjo nuk është shenjë ftose, por një tregues i përkushtimit ndaj asaj që ka rëndësi të vërtet. Vëmendja ndaj detajeve dhe vlerave qendrore të jep stabilitet në një botë të luhatshme. Në punë, një përgjegjësi e re do të ofrohet, ndoshta jo me shumë zhurmë, por me peshë të madhe. Ti je ndër ata që e kuptojnë se suksesi nuk është gjithmonë në tituj, por në ndikimin që lë pas. Puna në prapasken do të jap frytet e saj më herët se ç'mendoni. Në marrëdhënie dikush mund të keq interpretoj heshtjen tënde si largësi. Është koha për të shprehur më shumë ndjenja, edhe nëse nuk vijnë natyrshëm. Një fjalë ngrohtë në momentin e duhur mund të bëjë dallimin mes një dite të zakonshme dhe një kujtimi të paharuar. Ujori. Një ide guximshme për përvojën në mendjen tënde, duke kërkuar një mënyrë për t'u shprehur. Nuk është koha për të qëndruar në hijen e mendimeve konvencionale. Frymëzimi kërkon veprim. Është një hap i vogël në drejtimin e duhur, por që mund të nisë një val ndryshimesh. Në fushën profesionale, rrethanat papritura mund të kërkojnë fleksibilitet dhe mendim të pavarur. Një projekt që duke i huaj mund të rezultojë më afër interesave tuaja nga sa imagjinoje. Mos e anashkalo mundësinë për të punuar me njerëz jashtë zakonshmërisë tënde. Aty gjendet zgjidhja. Në dashuri, dëshira për lidhje të thellë përplaset me frikën për të mbyllur. Për të kuptuar duhet edhe të hapesh. Një lidhje që ka qenë në pauzë mund të zgjohet sërish, nëse ka vend për sinqeritet dhe për bashkëndarje ëndrash.
Peshqit. Një ndjeshmëri më e theksuar të bën të perceptosh energjinë përreth me një intensitet të rrallë. Kjo mund të sjellë si ndriçim, ashtu edhe ngarkesë emocionale. Është e rëndësishme të gjesh një mënyrë për të filtruar atë që vjen drejt teje. Jo çdo ndjesi është domosdoshmërisht reale. Në profesion, kreativiteti është arma jote më e fortë. Një zgjidhje që vjen përtej intuitës do të shquhet nga të tjerët si geniale. Mos ki frikë të ofrosh një qasje të ndryshme nga ajo që pritet. Është pikërisht ndryshimi që do të dalloj. Në aspektin sentimental, në përjetimin emocional, mund të ndihmojë të zbërthesh ndjenja që kanë qenë të fshehura. Aftësia me një person të veçantë mund të përforcohet nëse lëshon frerët e dyshimit. Të ndjesh është fuqi, jo dobësi. Për aq kohë sa e ndan me dikë që e kupton thellësinë tënde.